Filmi i parë është Kur hapen dyert e jetës. Jo, filmi i parë kam qenë në vitin e 2 të shkollës, Kush vdes në krem me Petronin Varasin. Nga që ishte i zonës time, edhe rolet e dyta dhe të treta, Kush e ka bërë? Vladimir Prifti. Lad Prifti, po. Është televizionit ky? Jo. Kinostudio? Kishte ardhur në kinostudio atëherë, Ladi. Më kujtohet. Po. Se në fillim ka filluar në televizion, Ladi? Po, di se udhën e shkronjave. Udhën e shkronjave ka bërë televizion, po. Po. Gjevo, po... Okej. U ktheve prapë në Tiranë. Prapë. Vazhdove me estradën për vite me radhë, deri në vitin 99. Ishte një, domethënë, një... Ka pas me gjithmonë aktorë që unë sot nuk e kanë atë sens humori. Një pjesë ndalimi, domethënë, që mua më vleti shumë me ata artistë, ishte thash, bile vetë Piromani në tërë programin vjetor që kishte, e ndante një 3 mujosh që do vinte edhe një komedi, duke njohur këta artistë nga afër. Po. Edhe vinte nga teatri, vinte një komedi me trupën tonë, i pëlqente shumë. Kemi pasur fatin tjetër që 5 këngëtarët më të mirë të Shqipërisë ishin baza e estradës Tiranës. Që ishte Liliana, Ema, Kozma Dushi, Luan Zhegu dhe Irma Libova. Irma Libova, po. Dhe çfarë e parë, kështu fillonte në 6 janar që ktheheshim nga pushimet, se deri ditën e fundit kishim xhirimet e vitit të ri, që mante bazën e estradës Tiranës. Pa më dyshje, edhe premierën e parë, se 4 vjeshin në vit, në kohë të Shokut të Verë. 4 premiera. Tash i vjen 7 në javë, kupton? Po atëherë duheshin. Atëherë vishin 4 në vit. Dhe jepeshin, domethënë, mbasi ishte pjekur çfaqa, pastaj kishte qef që jepesh Sa jepen sot 7 në javë, Gjo? Po janë në muaj. Gjo, po të pyes jo. Unë kam mendimin tim, po të pyes ty, se e di që të paktën je i sinqert në atë që thua. Ana profesionale, plastika, interpretimi, po edhe sensi humorit, si e krahason sot me dje? Po besoj se duhet të ketë krahasim. Pse sot këto janë liri, këto i kanë gjitha. Politikë. Këto i kanë edhe mundësitë, edhe mënyrën për të bërë. Çfarë i mungon? I mungon sensi humorit, se për shkak po ta shohësh, akoma sensin e humorit e kanë më shumë ato që kanë qenë të asaj kohe se sa këto sot të rinj. Atë sa humori është zhandri më i vështirë, Po normal. Bile më kujtohet një gjë, do mronim diplomën. Po gjatë gjithë 4 viteve të shkollës, edhe fragmentet që fillonte të piqe aktori, që nuk e bënim shfaqjen të plot, vinim pjesë, fragmente nga pjesë të ndryshme. Edhe unë djetë ma kishin caktuar rolin që po të kishte në një rol me sens humori do t'alos nga une. Dhe na vjen momenti që do mronim diplomat, na bie me tragjedi, me të madhin Suleman Pitarka, që duhet të dalë atje ku bere pyetjen ti, tha, duke mos na njohur si brez aktorës, se erdhi pedagog vetëm për këtë moment, për të mbrojtur në diplomën. Edhe për të na njohur, na jepte të lexonim nga pak, nga vepra të tërë. Lexonte njëri, kaloja ati, thot ti, kaloja këti tjetri, dhe më vjen radha mua, thot, lexo çik Monseratin, atë rolin kryesor, erojin e veprës. Të tërë klasa po qeshe, pse qeshin, tha, po se ky, tha, lot kështu për të qeshur, tha. Aty e mbylli librin, fillovi një leksion të çuditshëm që tha, tragjike nga komike e ndan vetëm një cipe holl, tha, si ajo e vezës që ndan shijen e bardhë nga e verdha. Kështu që mos e gjykoni atë djalin, tha. Ajo që bën komedi dita bëhet tragjedi shumë bukur. Ajo i tragjedi sa mund ta ketë të vështirë. Kjo është e vërtetë. Edhe mbeti klasa. Pavarësisht më dha atë heroin, prapë zota një rol që kishte me nuanca humori.